Presidenti u bën thirrje partive të nisin dialogun të mos shihen pas ndërkombëtarëve dhe pazareve. Opozita pas djegjes së mandateve nis edhe bojkotin e zgjedhjeve vendore. Nga Italia vjen një tjetër alarm për Shqipërinë pas bashkëpunimit me grupet kriminale shqiptare. Mafia Pulieze synon të zbresë në territor. Harta marku e pafuqishme për të marrë masa ndaj prokurorëve, shkak mungesa e inspektoriatit. KLP vendos kriteret e përzgjedhjes së kryeprokurorit dhe antarëve të SPAK. Del nga kontrolli çmimi i karburantit, vlera e rritur në bursë reflektohet menjëherë në Shqipëri. Ministri Balluku asnjë kontroll për rezervat. Bien me 6% eksportet shqiptare, vetëm Kosova është tregu që shpëtoi produktet made in Albania. Dërgesat u rritën me 61% në 2 muaj. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Presidenti Ilir Meta ka kërkuar prej partive politike të reflektojnë pasi vendi është në krizë kushtetuese dhe përfaqësimi. Madje në situatën e krijuar kreu i shtetit ka kërkuar që politikanët të marrin përgjegjësitë e tyre dhe nuk duhet të fshihen pas ndërkombëtarëve apo pazareve. Presidenti Ilir Meta shfaqur jashpër ndaj të gjitha partive politike duke i akuzuar se nuk janë përgjigjur ftesave të tij për një tryez, por kanë nxituar të prodhojnë kriza. Pas konferencës për nxitjen e kujdesit paliativ në dobit kulturës së dashurisë, duke ju referuar djegjes së mandateve prej opozitës, Meta bëri edhe një herë thirrje për reflektim duke theksuar se vendi është në krizë përfaqësimi. Se presidenti ka bërë të gjitha veprimet e tij prekohësh për të evituar këtë krizë serioze, jo vetëm politike, kushtetuese, institucionale, por edhe përfaqësimi tashmë. Duke folur për zgjidhjen e situatës, kreu i shtetit shtoi se partitë politike nuk duhet të fshihen as pas ndërkombëtarëve. Dhe çështjet duhet zgjidhen me dialog, në mënyrë transparente, në mënyrë parimore, larg pazareve dhe kishpërdorimeve qofte të ndonjë ndërkombëtari. Për t'u përgjigjur gazetarëve mbi mundësinë e ndikimit rus në Shqipëri, Meta ka zgjedhur të shigjetojë sërish politikanët shqiptar. Nuk duhet ta ndisim rrezikun rus si rrezikun anglo-amerikan në periudhën e të kaluarës për të fshehur shkaqet e vërteta të kësaj krize kushtetuese, politike, morale, përfaqësimi, të cilat janë të krijuara nga ne. Faleminderit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nuk dha një datë për protestën e radhës, por garantoi se aksioni opozitar do të vijojë. Gjatë një takimi gati 3 orësh, ai u la porosi kryetarëve të degëve të përgatiten për protesta dhe për zgjedhje të përgjithshme të parakoshme. Bilancin e protestës së 16 marsit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e bëri me kryetarët e degëve. Takimi që zgjati më shumë se 3 orë në Selim Blu kishte në fokus aksionin opozitar. Basha u la porosi kryetarëve të degëve që të përgatiten për protesta në çdo qytet, por edhe për zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme. Edhe pse nuk dha një datë, Basha garantoi vazhdimsinë e protestave. Vendimi i kryesisë është në fuqi, këto janë takime organizative. Protestat do të vazhdojnë dhe do të fuqizohen nga dita në ditë, nga javë në javë, derisa të realizojmë atë që do çdo shqiptar. Zgjedhjet lira të ndershme, një qeveri nga populli, për popullin dhe të popullit. Faleminderit. Burime nga takimi thonë se nuk ka një vendim nëse opozita do të shoqërojë me protest seancën parlamentare të kësaj të enjteje, por nisur nga deklaratat e mëparshme të kryetarit Basha, pritet të ketë një organizim të tillë. Dhe duket se Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë hedhur hapin e parë për bojkotin e zgjedhjeve vendore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkoi sot nga forcat politike të dorëzojnë emrat e komisionerëve, por thirrjes i është përgjigjur vetëm Partia Socialiste. Pas kësaj, komisioni do të zëvendësojë listën e opozitës me përfaqësues të shoqërisë civile. Zyra e OSB-s në Tiranë ka kujtuar Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim se zgjedhjet janë e vetmja mënyrë për të ardhur në pushtet. Skadimi i afatit për dorëzimin në KQZ të listës së komisionerëve është sinjali i parë zyrtar për bojkotin e zgjedhjeve vendore prej opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bën apel partive politike që kanë të drejtën e propozimit të respektojnë afatin ligjor për depozitimin e kandidaturave në KQZ. Data 18 mars shënon afatin përfundimtar për depozitimin e propozimeve për antar të komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor, ndryshe të njohura si KZAZ.
Edhe zyra OSBE-s i ka bërë thirrje partive politike që të dorëzojnë listën e komisionerëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pasi në të kundërt të rrezikohet procesi zgjedhor. Duke u referuar djegjes së mandateve të opozitës, OSBE i kujton PD-s dhe LSI-s se zgjedhjet janë e vetmja rrugë për të ardhur në pushtet. Por vetëm Partia Socialiste është përgjigjur pozitivisht KQZ-s duke dorëzuar emrat. Kreu i grupit socialist Auland Balla tha se Selia Rozo të respektojë afatet ligjore. Çdo parti politike ka detyrimin ligjor që buron nga kodi për t'u përgjigjur në afat depozitimit të kandidaturave për antar të KZAZ-s. Pranimi i mandatit të deputetit prej kandidatëve të listës së PD-s dhe LSI-s do të shfrytëzohet prej Partisë Socialiste si një mundësi për ndryshime në kodin zgjedhor. Ti bëj një ftesë edhe deputetëve të rinj të opozitës në Kuvendin e Shqipërisë për të qenë pjesë e diskutimit të këtij drafti. Pas përfundimit të afatit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të plotësojë komisionerit e PD-s dhe LSI-s me emra të tjerë të shoqërisë civile. Një tjetër afat është regjistrimi i partive në zgjedhjet vendore, i cili përfundon me 20 prill, ndërsa lista e kandidatëve duhet të dorëzohet brenda datës 13 maj. Pra si kundër pavarësisht se opozita ka nisur bojkotin e zgjedhjeve vendore, KQZ po përgatit administrimin e procesit në zbatim të kodit elektoral. Pranë se listë së kryeministrisë është gazetarja e radio-televizionit Ora, Nertila Dosti. Nertila, përshëndetje. Një delegacion i OSBE Odiri do të mbërrijë pikërisht në Shqipëri nesër në kushtet kur vetëm Partia Socialiste ka dërguar emrat e komisionerëve. A ka të dhëna mbi delegacionin që do të ketë rol vëzhgues apo do të ketë edhe takime me partitë politike? Të përshëndes Beti, kur në ndajnë afro 3 muaj nga zgjedhjet lokale të qershorit, ditën e nesërme në Tiranë do të jetë misioni i OSBE Odir. Nuk ka një agjendë specifike për ditën e nesërme, por mendohet se do të ketë disa takime me përfaqësues të institucioneve, por gjithashtu edhe të përfaqësues të politikës, në mënyrë që të mblidhen të dhënat për raportin që OSBE do të hartojë për zgjedhjet e qershorit, pra zgjedhjet lokale. Ashtu sikurse ndoqëm edhe nga kronika, sot misioni OSBE në Tiranë, prezenca këtu ju bëri thirrje partive politike që të dorëzojnë emrat e komisionerëve në mënyrë që të mos vënohet procesi zgjedhor. Nertila, ndërkohë që sot ka patur një deklaratë forte edhe nga ambasadorja gjermane në Tiranë, e cila ka deklaruar se qeveria është legjitime, po ashtu edhe parlamenti. Po, ka reaguar edhe ambasadorja e Gjermanisë këtu në Tiranë në lidhje me situatën e krijuar, situatën politike. Ajo në fakt e ka respektuar vendimin e opozitës për të djegur mandatet, shpreh keqardhjen për mos pasjen dhe mos miratimin e reformës zgjedhore dhe kodit zgjedhor. Megjithatë, zgjedhjet dhe qeverinë i cilëson legjitime, po bën thirrje që të vijohet puna për reformat e nisura. Ndërkohë sa i përket reformës në drejtësi, e cilëson një reformë të suksesshme, edhe pse ka ecur me ritme të ngadalta. Të falenderoj Nertila Dosti për këtë lidhje të drejt për drejt nga selia e kryeministrisë. Do të eci më tej edhe pse opozita ka djegur mandatet si dhe ka nisur procesin e bojkotit të zgjedhjeve vendore, socialistët duket se vazhdojnë përgatitjet për votimet e 30 qershorit. Të shtunën më 23 mars, Partia Socialiste ka thirrur Kongresin dhe një ftesë të veçantë i ka dërguar edhe ish-kryetarit Fatos Nano. Në Kongres do të bëhen publike vetëm listat e kandidatëve për këshilltar të Tiranës dhe jo të bashkive të tjera. Për t'i paraprirë zgjedhjeve vendore, Partia Socialiste ka vendosur të mbajë kongresin me 23 mars, ku sipas statutit të ftuar do të jenë dhe ish-kryeministrat socialist me styre dhe Fatos Nano. Punimet e kongresit do të ndahen në 3 sesione, zgjedhjet vendore, bashkëqeverisja dhe pakti për universitetin. Me 23 mars do të diskutohet për kandidatët për kryetar bashkie, ndërsa do të bëhet publike vetëm lista e këshilltarëve bashkiak për Tiranën. Burime nga mbledhja e grupit thanë se kryesocialisti Rama ka kërkuar që të mos mungoj askush me 23 mars. Partia Socialiste ka një listë paraprake të kandidatëve potencial për kryetar bashkish, por ende po vijojnë sondazhet në bashki të ndryshme për të dalë në fund me një listë zyrtare bazuar edhe në emrat atyre që kanë më shumë kontribute në parti. Kryesia e Partisë Socialiste ngarkoi Damian Ndiqnurin sekretar për çështjet zgjedhore për të koordinuar punën për reformën zgjedhore. Për emrin e ish-ministrit të infrastrukturës ka reaguar dhe Partia Demokratike, duke etikituar emrin e Ndiqnurit si simbol të vjedhjes së votës. Personi që duhet të ishte në burg, po të hetojë dosja 184, sot merr stafetën për reformën zgjedhore, thuhet në njoftimin e Partisë Demokratike.
Ndërkaq që rikthehen shpërthimet me tritol në shtyllat e tensionit të lartë në Fushkruj, një sasi eksplozivi ka shpërthyer në një shtyllë tensioni në zonën e njohur si fabrika e çimentos ku kalon linja e transmetimit të tensionit të lartë. Përpasoj, njëra nga këmbët është dëmtuar, por pa cënuar qëndrueshmërinë e saj. Banorët e zonës jashtë kameras thonë se kanë dëgjuar një shpërthim disa ditë më parë, por dëmtimi është evidentuar vetëm këtë të hënë. Specialistët nisën ndërhyrjen për riparimin e dëmeve, ndërsa policia po heton ngjarjen që sipas kodit penal njihet si akt terrorist. Madje në një reagim për mediat, Ministria e Brendshme ka bërë të ditur se është ngritur edhe një grup pune që po e trajton çështjen pikërisht si akt terrorist. Autorët në këtë rast rrezikojnë deri në 15 vite dënim. Një shpërthim i ngjashëm në muajin janar rrezikoi të lindte pa energji gjysmën e Shqipërisë, pasi u dëmtua një shtyllë e tensionit të lartë Tiranë-Podgoricë. Nga analiza e prokurorive të Durrësit, Kavajës dhe Elbasanit, Arta Marku ka kërkuar që Parlamenti të plotësojë vakumin ligjor të krijuar në lidhje me procedimin e prokurorëve që abuzojnë me detyrën. Duke pranuar se në shumë raste kanë qenë në pamundësi veprimi, ajo theksoi se mosngritja e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë ka krijuar terren abuzimi për prokurorët, të cilët praktikisht kanë dalë jashtë kontrollit. Nga ana tjetër, KLP ka miratuar kriteret përmes të cilave do të përzgjidhin antarët e SPAK-ut dhe kryeprokurori i Përgjithshëm i vendit. Prokurorja e Përgjithshme e përkohshme Arta Marku i ka bërë thirrje Kuvendit të Shqipërisë që të plotësojë sa më shpejt vakumin ligjor të krijuar për procedimin e prokurorëve që kryen shkelje në detyrë. Gjatë analizës vjetore të prokurorive të Durrësit, Kavajës dhe Elbasanit, Marku tha se vendimi i gjykatës kushtetuese në lidhje me procedimet disiplinore ndaj magjistratëve ka krijuar aktualisht pamundësi veprimi. Një nga shkaqet për pamundësinë e ndërhyrjes është edhe mosngritja e Inspektorit të Lartë të Drejtësisë. Në mungesë të krye mekanizmave, pavarësia nuk është asgjë tjetër, veçse një mundësi e artë për abuzim. Motoristë të qytetarëve dhe një mundësi për cëlim të vazhdueshëm të imazhit të sistemit të drejtësisë. I bëj thirrje Kuvendit të miratojë sa më shpejt deri të mundur ndryshimet ligjore si rezultat i vakumit që krijoi vendimi i gjykatës kushtetuese. Prokurorja evidentoi se ka shumë ankesa të qytetarëve në adresë të zyrës së prokurorit të Përgjithshëm dhe të mediave, krahasuar me prokuroritë e rrethave. Me të drejtë, qytetarët kanë pritur që prokurori i Përgjithshëm të ndërhyjë dhe mos ndërhyrja është trajtuar mediatikisht. Gjendjen aktuale të prokurorisë dhe vetë sistemit të drejtësisë, Marku e ka cilësuar problematike, pasi siç u shpreh ajo, prokurorët veprojnë të pavarur apo të pandikuar tërësisht, dhe për rrjedhoj funksionimi i mekanizmave disiplinore është i domosdoshëm, por dhe krijimi i strukturës së posaçme antikorrupsion ende nuk është përfunduar. KLP ka miratuar një formulë që do të aplikohet për të 27 kandidatët e SPAK, ku për çdo kriter do të ketë 5 pikë. Një ndër to është edhe kalimi në siti 5 dosjeve hetimore për rastet e korrupsionit. E njëjta skemë do të përdoret dhe për përzgjedhjen e kryeprokurorit, ku kandidat deri më tani janë Arta Marku dhe Olsian Çela. Aplikimet për këtë postë do të hapen prej KLP-s këtë të martë. Shqipëria rrezikon të ndikohet nga Mafia Pulieze. Paralajmërimi vjen nga një intervistë ekskluzive që kreu i repartit 1 në drejtorinë e përgjithshme të antimafias italiane ka dhënë për korrespondenten tonë në Rom, Alba Kepi. Sipas zyrtarit të antimafias, shqiptarët janë ndër grupet kryesore të trafikut të drogës në Itali, ku në disa raste ka edhe bashkëpunim me mafian kalabreze 'Ndrangheta. Ma ci sono anche delle evidenze giudiziarie. Kreu i repartit të parë në drejtorinë e përgjithshme të antimafias italiane, Gjenerali Antonio Basilicata ka paralajmëruar Shqipërinë se mund të preket nga Mafia Pulieze. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Ora dhe në gazetares Alba Kepi, Basilicata tha se bashkëpunimi i grupeve pulieze dhe shqiptare mund të zhvendoset në Shqipëri si pasojë e zhvillimeve në turizëm vitet e fundit. Kriminaliteti shqiptar në Itali ka një raport të privilegjuar me trafikun e drogës që sjell shumë të mëdha parash, por nëse duhet dhe është e nevojshme, merret edhe me krime të tjera. Por ka edhe një diçka tjetër që vlen të theksohet. Fakti se për kriminalitetin puliez mund të jetë komode të vijë të investojë në Shqipëri, duke qenë se Shqipëria parashikohet të jetë në të ardhmen edhe një vend me zhvillim turistik dhe nuk përjashtoj se edhe Shqipëria duhet të marrë masat nga influencat të mundshme të kriminalitetit puliez dhe italian drejt Shqipërisë. Gjenerali shton se shqiptarët kanë konsoliduar pozitat e tyre në trafikun e drogës në Itali, madje ka prova se bashkëpunojnë
edhe me mafian kalabreze Ndrageta. Sa i përket trafikut të drogës, grupet kriminale shqiptare përveç marrëdhënies dominuese në rajonin e Puljes dhe kriminalitetin Puliez, ekzistojnë prova gjyqësore të lidhjes së tyre me mafian kalabreze Ndrageta, duke krijuar raporte mes tyre. Disa operacione të fundit të dias kanë evidentuar edhe në zonën adriatike italiane, si në rajonin e Morises, Ambruzzo e të tjerë, ekzistencën e grupeve kriminale shqiptare e lidhjeve të tyre me kriminalitetin italian. Një tjetër shqetësim sipas Gjeneralit është se Shqipëria është kthyer tani në një rrugë kalimi për heroinën që vjen nga Afganistani dhe Turqia. Ministra e Energjetikës dhe Industri Infrastrukturës nuk arrin të zbatoj ligjin për rezervat e karburanteve, duke lejuar që rritja e çmimit në tregjet ndërkombëtare të reflektohet menjëherë në Shqipëri. Gjatë ditëve të fundit, çmimi i naftës është rritur me 5 lekë për litër, duke rënduar xhepat e qytetarëve si rezultat i ndikimit të tregjeve ndërkombëtare. Ekspertët kërkojnë më shumë kontroll, duke theksuar se në rastet e uljes së çmimit në bursa, në Shqipëri vlera reflektohet shumë më vonë. Çmimi i karburanteve në Shqipëri ka shënuar një rritje të menjëhershme me 5 lekë për litër, duke treguar qartë mungesën e kontrollit mbi rezervat e detyruara të karburanteve prej kompanive. Detyra për këtë i është ngarkuar Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, por me sa duket kreu i këtij institucioni Belinda Balluku nuk i ka kushtuar vëmendjen e duhur. Shtrëngtimi ka ndodhur për shkak të ndryshimeve në bursa, por ekspertët kanë shprehur shqetësimin se në rastin kur ka ulje në tregjet ndërkombëtare, në Shqipëri reflektohet me vonesë, ndërsa qytetarët ankohen se kostot janë shumë të larta për t'i përballuar. Që jemi taksistët na rëndon më shumë se gjithë tjerëve, ne jemi gjithë lidhur me naftën, dhe ne jemi bashkësorë, kupton? S'po e kuptojmë akoma se çfarë po ndodh kështu. Absurde ta mendosh. Normal që na rëndon, normal. Sepse nuk ka politika për ta ul naftën. 5 lekë të reja, 50 lekë. Po, nuk ka arsye më pse ngrihet, kështu që politikët e kanë fajin. Keni një kërkesë? Në rëndon se kina lek me blet. Ka shku venin zerë. Duash, sa duash, 3 milion lekë në vit, faleminderit. Që prej disa ditësh në të gjitha pikat e tregtimit me pakicë të karburanteve në kryeqytet, konstatohet se një litër naftë kushton 176 lekë nga 171 që ishte më parë. Operatorët e tregut e justifikojnë rritjen e çmimit të naftës me ndikimin e tregjeve ndërkombëtare, ku një fuçi naftë kushton $67 nga 50 që ishte më parë, ndërkohë që shqiptarët vazhdojnë të paguajnë çmimin më të lartë të naftës në rajon dhe ndër më të lartat në Europë. Kjo pasi institucionet kujdesen për të shtuar numrin e taksave, por jo kontrollin për spekullimet me çmimet. Eksportet drejt Kosovës kanë shënuar një rritje prej 61% në muajin shkurt. Në këtë mënyrë bashkombësit i kanë dhënë një ndihmë të madhe prodhimeve shqiptare, pasi sasia e produkteve made in Albania ka rënë me 6% ose e përkthyer në shifra me 3 miliard më pak. Rënja e eksporteve të nisura që në tetorin e vitit të kaluar ka vazhduar të thellohet edhe në 2 muajt e parë të këtij viti. Sipas raportit të Institutit të Statistikave, produktet shqiptare drejt vendeve të tjera janë ulur me 6.3%, krahasuar kjo me një vit më parë ose 3 miliard lekë. Grupet që kanë ndikuar negativisht në uljen vjetore të eksporteve janë nën grupi materiale ndërtimi dhe metale me 4.7%, si dhe minerale, lëndë djegëse dhe energji elektrike me 3.1%. Në grupi minerale, lëndë djegëse dhe energji kanë shënuar rënien më të fortë, duke zbritur në 6.5 miliard lekë. Në këtë situatë ka dhënë efekte ulja e eksporteve të energjisë elektrike për shkak të mungesës së reshjeve, çka përbën diferencën me vitin e kaluar ku eksportet arritën kulmin për shkak të situatës së favorshme hidrike. Vendet me të cilat eksportet kanë pësuar uljen më të madhe janë Greqia, Italia dhe Gjermania, por duket se Kosova mbetet vendi që ka amortizuar rënien e tregtisë. Pas tarifave ndaj Serbisë, Shqipëria vazhdon që të furnizojë me mallra Prishtinën, ku në 2 muaj eksportet drejt Kosovës janë rritur me 18.7%, ndërsa vetëm në shkurt rritja ka qenë 61.2%. Peshën kryesore në rritjen e eksporteve me këtë vend e ka pasur në grupi ushqime që kanë shkuar drejt dyfishimit, energji elektrike si dhe produkte kimike dhe plastike. Nga ana tjetër, si 2 mujor, importet janë rritur me 1.1%, krahasuar kjo me një vit më parë.
Krimet e rënda refuzojnë kërkesën e gjyqtarit të apelit të Vlorës Nder dhe djalit të tij për zhbllokimin e shumave të sekuestruara gjatë kontrollit në banesë pas vendimit për dritan ndajtin. Gjyqtari i gjykatës së apelit Vlorë ishte një prej 3 anëtarëve të trupës gjykuese që dha aprovimin e uljes së dënimit për ndajtin nga burgpërjet në 25 vite. Ai kërkoi në gjykatën e krimeve të rënda pushimin e çështjes dhe kthimin e celularit të sekuestruar. Nga ana tjetër, djali i gjyqtarit Lisien Damini kërkoi kthimin e 17.000 eurove të sekuestruara, me pretendimin se janë të justifikuara dhe me dokumentacion përkatës. Seanca gjyqësore janë zhvilluar të ndara, ndërsa gjyqtari Abaku vendosi refuzimin për të 2 kërkesat dhe lënien në fuqi të shkallës së parë. Ndërsa gjykata e apelit në Tiranë ka pranuar kërkesën e Izet Axhis për rishqyrtimin e dosjes Sajdari në gjykatën e shkallës së parë me një tjetër trup nga ai që e ka trajtuar më parë. Ky vendim erdhi pas kërkesës së Axhis, i cili kërkoi të dëgjohet për ngjarjen pasi gjykimi i tij është bërë në mungesë. Avokati i Axhis tha se do të kërkojë thirrjen e disa dëshmitarëve, mes tyre edhe ish kryeministrin Sali Berisha. Më herët gjykata rrëzoi kërkesën e Izet Axhis për përjashtimin e gjyqtarëve të caktuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Axhia është dënuar me 25 vjet burg në mungesë për vrasjen e ish-deputetit të Partisë Demokratike Azem Ajdari. Për këtë ngjarje është dënuar me burgim të përjetshëm Yahumul Osmani, si dhe 2 vëllezërit e Izet Axhis, Ismet dhe Isamedin Axhia. Cilësia e barnave mbetet një ndër shqetësimet kryesore të pacientëve. Edhe pas nisjes së hetimit nga Prokurorja për ilaçet e skaduara, problematika e efektivitetit të medikamenteve mbetet ekzistente. Madje nuk mungojnë edhe rastet kur barnat kanë krijuar probleme shëndetësore. Cilësia e medikamenteve mjekësore është një ndër shqetësimet kryesore të qindra pacientëve dhe familjarëve të tyre dhe një gangrene vazhdueshme e sistemit shëndetësor në Shqipëri, edhe pas nisjes së hetimit nga Prokurorja e Tiranës në lidhje me barnat e skaduara të QSOT-s për periudhën 2012-2018, qytetarët vazhdojnë të denoncojnë rastet kur medikamentet nuk kanë dhënë efekt. Ka shumë, jo pak. Ka shumë, nuk na bëjnë efekte, edhe që i bëjmë kot që i bëjmë. Po, mendoj se ka probleme cilësore dhe jo cilësore, ilaçe. Dhe këto ilaçe për mua janë ato me subvencionim janë zero, me bisht. Gjithë në televizor që në ato që me ilaçet të skadume, po këtë më në birë, ka dim që në së dim. Madje disa prej tyre tregojnë edhe rastet kur kanë qenë pikërisht barnat që u kanë shkaktuar shqetësime shëndetësore. Të gjithë skaduar janë, po këto sa në ilaçi pas skadum këtu, të gjithë skaduar janë. Po si s'ta ka ndodhur? Unë kam grëndime me teroide, që vun nga teroide, ilaçet që kanë dhënë para një muaj, si kanë pasur lloj efekti. Vi nga Fieri, edhe që s'kan bërë, më kanë marrë jetën, shikoje. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur? Më ka bërë alergji ilaçet, nuk më kanë dhënë ilaçet e dura, kam ardhur këtu urgjent, gjithë këtë behar që kurohem. Dhe ilaçet, po të ishin ilaçet mira, unë nuk do vija këtu në këtë gjend. Vetë Agjencia e Kontrollit të Barnave, institucioni përgjegjës për cilësinë e tyre, nuk ka të dhëna të reja lidhur me cilësinë e tregtimit të medikamenteve, por Task Force ka përfunduar kontrollin, pas të cilit do të dalë me një raport të posaçëm. 4.3% e fëmijëve në shkollën fillore e kanë braktisur atë ose nuk janë regjistruar fare në arsimin fillor. Të dhënat janë publikuar nga raporti i Bankës Botërore, ndërsa shqetësues mbetet fakti se fenomeni është problematik edhe tek adoleshentët. Rreth 4.3% e fëmijëve në Shqipëri nuk janë të regjistruar ose kanë braktisur shkollën fillore. Të dhënat e Bankës Botërore rëndisin Shqipërinë në një nivel mesatar, krahasuar me rajonin, ku përqindja më të lartë e zë Maqedonia me rreth 8.29%. Por shkollimi i fëmijëve është po aq problematik sa edhe i adoleshentëve. Vetëm për gjatë vitit 2017, rreth 6.000 djemë dhe vajza kanë braktisur arsimin parauniversitar. Linda Pino, koordinatori e koalicionit për arsimin, rëndit disa shkaqe. Së pari ka të bëjë me vajzat të cilat vinë nga komuniteti rom dhe egjiptian, të cilat shkojnë deri në klasën e 5 dhe më pas për shkak të traditës, kulturave të tyre, një pjesë të vajzave apo edhe kushteve social-ekonomike nuk vijojnë që të ndjekin shkollën. Për shkak të shkollat e mesme të cilat ndodhen larg vendbanimit të tyre, infrastruktura e cila është që le për shumë vend shumë për të dëshiruar, për të transferuar nga fshati tyre për të shkuar te qendra ku ndodhet gjimnazi, e bëjnë akoma dhe më të vështirë për një pjesë të vajzave që të ndjekin arsimin e mesëm të lartë. Eliminimi i fenomeneve të tilla sipas Pinos do të vinte së pari nga rritja e buxhetit për arsimin.
Aktualisht që flasim, vetëm 2.9% e buxhetit të Ministrisë së Arsimit shkon për arsimin para universitar publik, ndërkohë që në vendet e botës alokohet 5% e GDP-s për arsimin e vendit. Ne jemi ende shumë larg kësaj shifre. Shqipëria ka shënuar vlerën më të ulët të fëmijëve që braktisin shkollën në vitin 2014, ku sipas të dhënave, fëmijët jashtë shkollës ishin 3.8%. 3 persona mbetën të vrarë dhe disa dhjetra u plagosën pas një sulmi me armë në qytetin e